Zëvendës Ministri i Punëve të Brendshme, Isa Gjemajlaj, tha se përmes këtyre pajisjeve është lehtësuar lajmërimi i krimit të organizuar, korrupsionit dhe dukurive të tjera të paligjshme. Është qendra që në e zhvilluara në rajon, jemi duke i ndihmuar edhe shtetit fqinjit për që ndarë me ta përvojën. Është një aset i Ministrisë të Punëve të Brendshme me të cilën i burë. Jemi duke e kompletuar, e tha edhe Riku, për lajmërimin e krimit të organizuar. Këshilltari rajonal i programit të menaxhimit kufitar dhe programi për kontrollin e eksportit dhe sigurinë e kufive, George Rick Clark, tha se kjo qendër u ndihmon qytetarëve të raportojnë krimin kudo që ndodh. Ekzistojnë dy pjesë të sistemit njëherë. E kemi një sistem të menaxhimit përmes zërit, sistem ky i cili ndërlidhet me 16 databaza të tjera dhe po ashtu ka mundësinë që të ndërveprojë me bazat e Bashkimit Evropian dhe të Amerikës. Kjo do të ndodhë në të ardhmen kur Kosova të bëhet antare e Europolit, Interpolit dhe disa bazave të tjera në Amerikë. Qytetarët e Kosovës mund të thrasin në këtë qendër dhe të raportojnë çfarë do krimi ose tentativet e krimit jo vetëm në përkufit e Kosovës, por kudo brenda saj. Këshilltari i lartë për menaxhimin e integruar të kufirit në EULEX, Alan Wilson, tha se përmes këtij sistemi Kosova po fillon një epokë të re në menaxhimin e kufive. Ekziston një perspektivë kredibile e zgjerimit për një angazhim të shtuar të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor. Ka 6 pika fuqizimit të sigurisë. Kjo përfshin menaxhimin e kufive, ndjekjen e krimit të organizuar, ndjekjen e migrimit ilegal dhe elementi më i rëndësishëm është se kërkon nga të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të krijojnë një qendër të tillë të ngjashme të menaxhimit të kufive. Ministria e Punëve të Brendshme inkurajon qytetarët që të shfrytëzojnë numrat pa pagesë 0800 595, po ashtu me mesazh në numrin 595, në të cilët mund të raportojnë çdo dukuri negative që vërejnë në kufi dhe brenda vendit.